Balan, më ish me di cili instrument është që të njëjtën kohë mundesh mi ra dhe të njëjtën kohë mundesh me hangër bukë. Ja, veç me fishlu. Ja me fishlu, s'mune se kur fishlu s'mune të bukën. E, Sulejman, zemra. Instrument edhe mi ra edhe me hangër. E gjysh jam i ma në dhomë t'jashtë. Mu më të dhe me fishlu edhe. Ja i mo, po me du të s'mën hanë. A jeni ja qysh jeni ja? Jena. Na po i ngjizojmë, ju po bëni muhabet, a ne e fest, kina po nasht. Këtë. Vallaj syl s'per rreshe orë teq. Pe gëzime e kemi, valen, vallaj se. Jena të festuar për gëzime të njëri habitët. Po vlla, fest e kina, miqtë e mi, do të bojmë pak pauzë sepse do të ndrohemi komplet me ekipin tjetër, se nuk i ka veç Shqipnia Kosova dy reprezentacione, i kina dhe na. Po, bro. Është ashtu. Sa të dush, veç i japim golla vlla. Dej me 30-ën qëtu jena me ndrus, sa dush kena? Dhe me 29, se me 30-ën kem punë. Pse me radje? Me radje më, qytë se me radje, ta e budalla? Nuk jem të mujtë me po më se po më shkojnë njerëva krejt? Shekullin 21, televizioni, telefoni... Le me sa televizioni e kum lidh me YouTube e veç kongë mi qetë. Se s'po më i mi dërua kështu me po heq, që të e kum lidh me YouTube.